Vijoj me çështjen diskutime për çështjet evidentuara nga zgjedhësit. Referuar në 40.1 seanca plenare zhvillohet por jo më shumë se 4 orë, ku koha e diskutimeve ndahet në mënyrë barabartë mes shumicës dhe pakicës, duke marrë parasysh dhe deputetët e pavarur ose deputetët jashtë grupeve parlamentare. Filloj me diskutimet. Zoti Vullnet Sinaj. Është pa logjikshme që të mbidhemi këtu në parlament edhe të ndodhemi përpara një situate kur qytetarët presin nga ne të diskutojmë hallet dhe problemet e tyre dhe opozita të mbaj këtë qëndrim. Personalisht nuk e kisha menduar kurrë se do ndodhte një situatë e tillë kur mora vendimin për qenë deputet i këtij parlamenti. Dhe doja të thosha që veç punëve të mira që ka bërë qeveria në zonën që umbuloj si deputet, ka akoma punë të bërë në bastë të neni 65 me infrastrukturë. Si përjashtuar nga seanca plenare, për shkelje të rëndë të rëndë. Problemi që më ka shqetësuar më shumë është problemi i rrugëve rurale, asfaltimi tyre, rrugëve për turizëm lidhur me rrugët dhe akset kryesore të vendit me rrugët e asfaltuara. Dhe për këtë doja t'jepja mendimin tim që qeverisë do t'i duhet të planifikoj në buxhetin e shtetit një shifër prej 30 miliard dhe në 35 miliard lekë të reja për të mbyllur 12.000 kilometra asfaltim të rrugëve rurale që lidhin fshatrat me qytetet. Dhe kjo për arsyen e madhe për t'i ardhur në ndihmë qytetarve dhe banorve të atyre zonave për të penguar largimin e shqiptarve nga Shqipëria, për bërë mundësi kthimin e të rinjve dhe për të investuar në zonat dhe fshatrat e tyre për shtëpi banimi dhe për agrobiznes. Prandaj do të kërkoja nga qeveria që të kishte mundësin për të shtuar në buxhet dhe për të vënë në atë buxhet një shifër të konsiderueshme prej 35 miliardësh në vit për shtrimin dhe mbarimin e shtrimit dhe asfaltimit të këtyre rrugëve rurale për 10 vjet. Faleminderit, kryetare. Fjala për zotin Petro Koçi.